Ashtu si që një një orë dhe gjatë të ditë së sotme, kuvendi ka një surë seansë në maraton, ku është miratuar bugjeti faktik për vitin 2012, një seansë që është karakterizuar me debatet të shumë të akuza dhe kundër akuza, e për të komentuar rreth kësaj teme, pra rreth bugjetit faktik të vitit 2012, unë kam tëftuar në studio deputetin e partisë socialiste, Zotin Erion Brace. Zotin Brace, për shëndetje. Mbërme. Së pari u falenderoj për planinu të në studio. Kemi pasur debate, akuza dhe kunder akuza sa i përket miratimit pra të bugjet faktik për vitin 2012, por ajo që vlen që është më rëndësishme është për të theksuar se si pas grupit parlamentar pra të partijës socialiste është evidentuar se bugjet i shtetit pra është bosh në këto momente. Shikoni, janë dy gjëra që naturisht janë të veçanta, por që ka një lidhje të rëndësishme me njëra tjetërën. Bugjeti i vitin 2012, Jo ja vetëm që u nuk u përmbush, u shkel ligji i vitit 2000, ja, ligji për buxhetin e shtetit i vitit 2012, por si në rast se si menaxhu buxhetin, efektet që sollin mbi ekonominë kombëtare, rritjen e borxhit, pa asnjë lloj diskutimi. Pastaj heqin fare të limitit të borxhit, që ishte vendosur si një rregull konsensual fiskal në buxhetin e shtetit. Mirat pasojat i solli të gjitha edhe gjatë vitit 2013. Kështu që debati për bugjetin faktik të 2012-es naturisht që kishte i rëndësi të limituar, por që i lidhe drejt për drejt me atë që ka ndodhë me ekonominë komptare dhe me bugjetin e shtetit gjatë vitit 2013 Pra, ajo që ne uh, vuajmë sot, edhe si qeveri, por edhe si uh, uh, majorancë, edhe si Shqipëri, naturisht që ka njësru shumë fort të ndjetë në vitin 2012-et. Me mos realizime dramatike Dhe të të ardhurëve, që kapin trendin diku une e thashe dhe tje, uh, si të ardhurë tatimore dhe doganore nore shkojnë 185 milion euro, por vetëm një taks i kanë dimuar jash masë, taksë nacionale dhe tjera thuda tje, që i kanë paguar gjitha qytetarë, ndërkoj që mos realizim në të vëshë, në atësis, në tatim fitimi, uh, në tatim bitarove personale e të tjera, taksa, shumë të rëndësishme për bugjetën e shtetit, uh, naturisht shkonte gati 238 milion euro paralizuar. Dhe naturisht, Kjo mos realizim ka sëllë pëstaj edhe rritit dificit i bugjetor të kalim të ti dhe një 3.5% por ka se dhe një gjë akome më të rëndësishme, rritë në borgjët publik me 2 i cili naturisht që ishte e kishtë te kaluar parametrin ligjorë, të vendosë në ligjën për sistemi bugjetorë që duhet të jetë 60% e produktit përgjishëm komptarë, për para se sa parlamentit ishte, pas taj me ligjë në mënyrët një anëshme, vetë me vëllat asaj majorantës që ishte dhe tër, pra të qiveris se Zotit Berisha pikër të regullë fiskal për të legalizuar atë që kështë ndodhë. Edhe në anë tjetër, dhe kjo evidentohet, jo vetëm nga deklarimet tona, jo vetëm nga deklarimet të biznesi, jo vetëm nga jo krizë, që tashmë është fare evidente në raportet midis bugjetit shtetit dhe si përmarjes private, por edhe nga kontroli lartë i shtetit, për vitin 2012, me i referendës që në vitin 2011, po të pas batuar nga në e qeverisë të tërshmë, është borgjë për kundrejtë si përmarjes private i cili u rritë jashtë masë e gjithë vitit 2012 dhe naturisht përstaj ka dhënë impaktin edhe gjithë vitit 2013 për shkak të rritjes volumit të kontratave pa para që dhe dhamë biznes dhe që dhe dyruan biznes që të punon të me lekë të vetë. Të janë të katër element shumë të rëndësishëm për bugjetit faktik viti 2012, të cilëve ju shtohet përstaj dhe abuzimi marë mundës që ka ka për vetë kontrojt lartë i shtetit, abuzimi dritë për drejtë grabitjet parave publike, apo edhe më keshja akoma, edhe që pospullohet tani, që është skema një rimbursimit të vëshës, që ka rezultuar një grabitje e latashme në të ardhurat e bugjeti shtetë. Faraj që janë marë për mes rrugve të mashtrimit të dretë për dretë, pra një vepëre shumë të rëndë penale të ndërmarë nga kompani private, të lidhura me ministra, zëndës ministra, drejtorë, të doganave dhe dritorë dhe këra që kanë zbëtuar gjithë të skem grabitje nga parat e taksave të qiptarëve. Në fakt, akuzat janë të shumë të azot por a do të mbaj njëri për gjithësi, për gjithë të grabitje që është si pasi është i është kërruar bugjet dhe shtetë? Naturisht, për skemën e rimbursimit të tatimi bivlerë në shtuar mja nëndë, nëndë vetë, mos ga bojën, një nëndë tamam, mamë, zyrtarë dhe si përmarës privatë, Uh, uh, jo vetëm janë kalëzuar penalisht, më një pjesë të tyre janë arrestuar, një pjesë të tyre janë kërkim, uh, por kjo është thjesht një segment i kësa i skeme, apo i kësa praktike shumë të madhe mashtrimi në organet atimorë. Uh, Ministri Finansar edhe sot e bërë me dje, që ka quar një audit thelluar në të e përgjishme të atime me fokus të drejt për drejt pikërish këtë gjithë. Ma dhe në fjallë e këti Zotit Cani, po, përmendje dhe shifra fiktive po, të pavërteta që po, po. janë nëvryshuar. Skemen eh, e, eh, e rimbursimit të të vëshës, pra grabitjes për mes rimbursimit të vëshës. Shikoni, është shumë e rëndësishme kjo për ne. Ka kompani në këtë vënd, ka kompani në këtë vënd, që punojnë gjithë ditën dhe me zi realizojnë eh, fitime apo të ardhura nga biznesit tyre. Ndërkoj që ka kompani të tjera, ko tërësish fiktive të cilat nuk punojnë thjesht dhe vetëm shesin faturët të vëshojë dhe pasaj tjerë shkojnë dhe marrë rimbursim në tyre për mes lidhjes së drejt për drejt korruptive me të gjithë administratorët e tatimeve në kotë në ndryshme gjatë tre viteve të fundit. Dhe naturisht, kjo është një problem akoma në jetim e sipër. Po jetot vetë nga Ministria Financave në drejtorinë e përgjishme të atimeve dhe naturisht, me të mbaruar kjo gjë, do të bëjmë dy gjërë, e para. Ministri Financave do të vinë në raport në Komisionën e Ekonomisë, pikër për këtë skenë, ku janë përfshirë që gjithë. Dhe të edhe atë ajtin e sistemi të tatimeve që për cilin u lërin dhe sot Sadi Berisha nga sada kuvëndi. Një njeri që ka përgjësi drejt për drejta në djenit të cilit ka ndodhur e gjithë kjo grabitje për të mostën që gjithë ata që janë përfshirë në këtë grabitje janë klient të drejt për drejt të ti dhe të familjës ti. Dhe naturisht, pas raportimit të në Komisionën e Ekonomisë, detyrimi është kalzim penal për gjithë të cilit. Nuk nga rangu me lartë politikë i drejtimit, Të ati sektori, ministrës, zëndës ministrë, apo ku di unë ku do të përbalët përgjëjësia që do të nëzjeri auditi lidu me këtë skem dhe dhe të ekzurtari mi fundit, përfshirë dhe të mifundet, përfshir, dhe dhe gjithë si përmarin private që është përfshirë në këtë skem grabitje të parave të taksave shqiptare. Po për te i kësaj, kjo është njëra prej skemëve. Ka përgjëjësit e tjera, shumë të rëndësishme. Ka, ka, ka dal një përgjëjësi ere, për cilë unë kam fërgja të revidive të fundit në kuvënë në Republikës Shqipëris, dhe që naturisht ë, është emblema e asa i qeverisi. Pasi nuk paguan faturat e kontratave të supermarketeve së privati, në shërbime, në investime, në blere madrash, si që anë ato, ato kontratat për blere në ilaceve apo madrash tjerë, shumë të nësishë në sistemi në shëndetsorë. Pra pasi ja u dhanë kontratët, i detyruan që ti realizonin kontratët me paratët tyre, pa paguar nga bugjeti shtetit, në të kryon një radhë, që e kryon vetë sistemi i thesarit, pra i pagesavë të bugjeti shtetit, dhe pas ta i shpikën pikërisht e demendin tjetë. Pas i kishin marrë një 10% të parave, kur kishin tenderuar ndërruar e për prokuruar këto kontrata, tani vendosën e i tarif re, 10% për të thyrë radhën e sistemi të pagesavë të thesarit, me që që të përfitonin ata që e, nuk donin të prisnin radhë. Dhe kanë marrë para, kanë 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 kan para të tjera. Nga i gjithë kjo skenë, rrysh edhe duke shkelur radhën e pagesën në bugjet në shtetë. Ka kompanitë të tëra që kanë vite që kanë pritur në radhë pagesën e tyre dhe të kontratëve të tyre nga, nga, nga thesari i shtetë, ndërkohë që ka të tjera që nuk e kanë bërë të gjë. Kanë paguar dhe kanë marë. Ashtu si që ka të tjera që nuk kanë paguar. Po janë thjesht dhe vedhëm klientët e sali berishës, të asaj qeverie që kanë përfituar para dhe kanë marrë para nga arka e bugjetit shtetit. Disa i përmend ministri sot. Edhe kjo skem duhet të çmontohet deri në fund dhe natyrisht edhe kjo skem duhet i shkojë prokurorisë. Prokuroris dhe pikërisht këtu kërkohet pastaj edhe bashkëpunimi i gjithë sipërmarrjes private që është detyruar të paguajë për të marrë parat e veta, për të marrë parat e veta. Pra janë dy elementë shumë të rëndësishëm që burojnë nga ky akt në akti i uh, bugjetit faktik të vitit 2012, që burojnë nga raporti i kontrol të la shtetin bi bugjetin faktik të qeverisë për vitin 2012 dhe që normalisht duhet i adresonë për kërërisë Republikës. Pjesën tjetër pasaj, në pjesën e shpenzima, ka ndodhur gjërat pa imaginushme. Pa vashtirë se vetëm sot pranuan që Shqipria gjatë vitit 2012 ka qenë në kriz, pra ekonomia këmëtare ka qenë në kriz. Pas ka qënë e prekur, nuk ishin më vëndi i dytë me rritjen më të madhe ekonomike në botë. Jo? Sot nga rezultoj që ne pasëm i qënë kriz, gjithë i 2012, pavarësisht se këta e si kanë të në asin gjithë shqiptarëve për këti gjithë. Po pavarësisht e kemi qënë kriz, pavarësisht se të arduat nuk janë realizuar në ato trende për cilat ju forë. Pavarësisht se deficitit bugjetorë është e kaluar, Pavarësisht se investimet kapitale dhe investimet tjera të bugjetit shtetë u shkurtuan. Pavarësisht se borgjë publik kërceu nga 69% në 62%. A, duke shkelu dhe atë një zyrtari i deklaruar, pa këto, këto borgjët e fshetat, pa kontabilizuar, pa registruar, e, pa varsish kërkesës së kontorët e kontor ashtetit, qeveria nuk është kushësuar absolutisht farë në shpenzimet e, e me kapicaj. E thash dhe në parlament, shpenzime që kanë synuar që fëtyrën e rudhur, fëtyrën e mbaruar, fëtyrën e lodhur, nga pushteti i tepërt, po edhe nga grabitjet, vjedhjet, deri vrasit, deri vrasit, mes bulevarit dhe shmorët kombit, sa di berishës ta prezentohin në Amerikë si fytyrën e, e, e bret pitit. Imaginone, janë kontrata me dy kompani. Njëra është patë në boks, konsulentja e përhershme i sheveris, dhe fakt, e qeverisë, veçanërrisht në privatizimet skandalozë. Regjia në fakt me pamjet e sfondit në brapa, në andimon me pamjet pra ku ju kur në grejtë keni ngritur zërin pra, në lidhe me këto kompani. Pra, pra pavarësisht, njëra për i kompanive është kompanija e përhershme në të gjitha privatizimet e mdhaja strategike që janë bërë në këtë vënd gjatë të të vitëve të fundit të qeverisës Sali Berishës dhe pavarësi se që të gjitha kanë rezultuar të dështuar qoftar, qoftarë petrol, qoftëqezi. E të tjera privatizime të rëndësishme që i ka konsultuar kjo kompani, qeveria zjodhi të marë shërbime, lobimi, lobimi, në shtetë bashkurët Amerikës për e kësaj kompanija. Dhe vetëm për 18-19 uh, fatura që unë i lezova sot në kërmonën e Republikës Shqipëris, vlerë është konti 1.5 milion dolar, vetëm për ato. sepse ka të tjera dhe naturisht ka edhe tarifat të tjera që janë konsideruar tarifat suksesi për proceset privatizimit cilat i ka përfituar pikrish kjo kompani dhe ku vlerë e cilat është konti milion euro. Dhe kjo është një skandal akoma, akoma më vetë. Ajo që mua më bëri për shtypja, që si në rastin e kësaj kompani, si në rastin e kompani tjetër, po desta, më fjalas për kontrata kontrata legale, kontrata ligjore, publike, transparente, të cilat naturisht duhet kalonin Parlamentin Shqipëri, si që ata e vendosën vetë paralelizmin me kontratën e kompanisë britanike që ne kemi marë për të konsultuar, për të konsultuar sistem e dogana, me të regus të rësisht në maqëm, me të regus të rësisht në maqëm, dhe naturisht me kushte shumë të rëndësishme të performancës. Fakt, zhote, obozita, të mbërë, po, jo, në faktën jo, të brashë, në faktën të brashë, në faktën të brashë, në faktën të Ja, ja, faktën ja, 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 të brashë, ja, në faktën ja, ja, të brashë, ja, po, në faktën të brashë, në faktën të br Në nërma di që opozita mund të flasit, bëjë. Në Komisionë e Ekonomisë, vetëm që janë pas kontratën, po në Komisionë e Ekonomisë kanë pasur rrë gjitha anekset, Komisionë e Ekonomisë kanë pasur e relacion shumë gjatë, dhe shumë gjërë edhe për profilin e kompanjisë Crown Agents, edhe për shkrim në punës se kompanje. Ndërkoj që në ato të qymë kontrata si që ishim marveshja angazhimi, thuin të në ato marveshja angazhimi, jo vetëm që së është bërgarë, jo vetëm që së është bërë konkurencë, jo vetëm që së janë bërë publike, jo vetëm që së janë bërë transparente për publikum, jo vetëm që së janë në nështruar të atimeve, të vëshës, të atimit fitimit, dividendit, dhe të tjera tatime që normalisht duhet në bashkën, përsa kohë që nga bugjit i shtetit kanë dalë para për kundrejt, apo është blerë një shërbim, tek një kompani tjetër, por ka patru një nenë, të cilë më në që është nenë konfidencialitetit, të cilin pikrish kompanija. Patën boks dhe kompania, po desta, detyroheshin që jo vetëm gjatë afatit asaj marveshe në angajimi, por edhe 2 vite pasit s'ka donë të afatit asaj marveshe, a, edhe 2 vite tjera nga dha kompania nuk duhet të tregoj absolutisht asë gjë, për vëndarinë e saj që ka kryer uh, në shërbim të qeverisë Republikës Shqipërisë dhe mbi të gjitha, nuk duhet të regoj absolutisht asë gjë tjetër mbi kërkesat e kryeministrit këmë shkryeja tje, këmë përgjatë edhe dy viteve të tjera, pa miratimin apo pa pëlqimin e këtij këmbës. Domethënë, në nëse është fort deri tani për i kod heshtje, i cili për hir të vërtetës nuk është respektuar nga gjithë zyrtarët e qeverisë aktuale, pavarësisht se janë vënë në akuzë, të cilët janë publik, janë media, mundohen të sjellin vëmendje të opinionit publik, po edhe të medias pikërisht akte që ndërmerren nga qeveria dhe mra, tjetër, e Demirat, në anë tjetër, ja ku i keni, një marrëveshje angazhimi e pa njohur deri tani, e pa bërë publike, me shifrat të konsiderueshme. Njëra ishte 55000 dollar në muaj, tjetra ishte 60000, sa është rritur pjaca. 60000 dollar në muaj, por shifra që vetëm aty Ajsa dhe Zova Unë janë 2.4, 2.5 milion dolar, ndërko që janë dy vendime tjera të qeveris që shtojnë edhe 1.4 milion dolar të tjera dhe vetëm për një kategorit të aktuar faturash, jo për gjitha, pra vetëm për këtë kategorit të aktuar, sepse si shkuar dyrin në fundet e kësa historie, e, duhet që të mbyllej goja. Pra detyrojë edhe kompanija ku publikë e këlloj shërbimi, lobimi në shtetë bashkurat Amerikës, me qëllim pëthithje në investimeve të huaj e privat Amerikane gjyqë, s'ka ndodhë në këtë vënd, duhe dhe kërkojë heshti. Heshti. Për miliona, për e përserisi dhe njër, për miliona dolar të nëzira nga taksat e qyretarve të Republikës Shqipëris. Dhe naturisht, edhe kjo qësit duhet e tohet. Thashe dhe aty në salë, më kërkojë një përgjigje nga kërministri vëndet një përgjigje drejt, ligjore, transparente dhe naturisht që këthem mbrapsh, zhdoj që ndarë këta abuzuar nga këta zyrtarë, nga zyrtarët e qeverisë e Sali Berishës në kuris zyrtarëve shqiptarë të këthet ati ku në bugjetin në shtetit. Dhe normalisht kjo presupozon të njërisht jetimin, dërgimin për ndike penale dhe naturisht në dëshkimin, bërën drejtësi përse cilin nga zyrtarët e shtetit që ka abuzuar në këtë formë. Zotë i pra që në fakt opozita më bështetet këfort e të ideja e saj që kemi përbaluar me sukses krizën më barë botërore, po të thuese 5 vjeqare që më rëfeo botën. Po kush është suksesi? Cili është suksesi? Një bugjet i pas bëtuar, një bugjet uh, që nat naturisht, naturisht do cilë të si pasoj e rritin e deficit dhe naturisht e rritin e borgjit publik? cili është suksesi? E rritin e borgjit publik është suksesi në përbalimin e krizës? Cilë është suksesi? Uh, bugjet e reme apo bugjetën bështetura në të regus tërsisht të rrenë, po i marrë vetëm shëmbullin e, e 2012. Do jo, të vetë, ndërprisa, vetë, vetëm një moment që kërë Ministri Sali Berisha ka de, deklarojë në fjallin e ti në kuvend që gjdoj qeveri ka borgje, por sa dherë ku shkon ku firi, ku shkon ku firi këtë borgje. Sali Berisha në salë në kuvend, debuteti Berisha tani, uh, bërë një deklarim E, e sa jojë në formën e pytës dhe bëri deklarim tërësisht të jo, pavërtet tërësisht të, të, të pavërtet të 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 dhe tërësisht që sharak. Kërëministri pyeti, që farë thonim martha? Nuk e bëjt do të si e, ja? Që farë thonim martha? Më të regoni një qeveri, tha që s'ka borgën dhe i si përmarjes privata. Qeveri në Europë që pas ka borgën dhe i si përmarjes privata, duhet e të regoni më ti. Po ka, ka gjëma normalit së e. E kuptoni se që farë fletë kënjëri? Gënjeu kur foli për rritjen ekonomike, e bëri 2%, në fakt është 1.6%. Edhe aty në ato letra të tij shkruaj 1.6%. Gënjeu kur tha që rritëm të ardhurat gjatë vitit 2012 me 10% bi vitin 2011. Në fakt, jo vetëm që të ardhurat nuk u rritën në krahasim me vitin 2011, por të ardhurat janë më pak se sa në vitin 2011 e shkruar, e zezan bitë barë në atë bugjetin, që u miratuat sot në kuvëndën e Republikës Shqipëris. Gjënjë o për nivell e borgjët. Tha aty rreth 60% që të ndërkoj që vajti 62% zyrtarisht. Dhe nuk është pak diferenca më disa saj që i thotë berisha dhe, dhe asaj që është miratua. Janë 200 milion dolar. Për ato mund të jenë pak. Në më, për gjdo shqiptar që i gjonë, 200 milion dolar janë shumë. Janë shumë për mëtepër për bugjet në shtetë. Qëfar për me sukses? Qëfar? Cilën ka për me sukses? E thashtë atyën sa në, në kuvëndë. Bugjeti i shtetit është gjithmonë më i vogël se sa ekonomia kombëtare. Ekonomia është shumë më e madhe se sa kaj. Dhe natyrisht një buxhet i rrem vjen data 31 dhjetor dhe natyrisht bien sy. Bien sy data 31 dhjetor dhe aty llogarit vjet viza dhe dalin llogarit. Ke buxhet i rrem, korrigjon. Siç është bërë dhe këtë radhë. Dhe natyrisht buxheti pasardës, programohet më mirë me qëllim që të, të eliminoj dhe ato diferencat që kanë ndodhur, apo uh, ato që nuk janë zbëtuar me bugjet në shtetit para rendës, por një ekonomi kontar e ngjithur në bishtyua, në bikore për atë, për më tepër, të përmasave të tila që kapin një sektor të, të tërë, një sektor të, të tërë, dhe ako në tepër, kur kanë operuar në kushtën monopoli, monopoli, brënda teritorit Republikës Shqipërisë, duke rjepur, dhe në lëkur në fundit, gjithë qëtëtarë shqiptarë, naturisht që kjo është problemi me i matë. E thashtë dhe atje, qezi që u konsumua i gjithi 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 2012 ishë një korporat totalisht piramidale, me borgjët lahtë tashme, që shkojnë diri në, në, në 400-500 milion euro. Dhe për shkak të qezit, edhe keshit, kompania kryesore e gjenerimit të energjisë elektrike në këtë vënd, pra e prodhimit të energjisë elektrike në këtë vënd, edhe në mardhënje me, me këto qajnë këto i dërë e vogla me cilë më burët a i e është shëndruar një kompani tërësish piramidalë. Me bojë që bërë fështë. Shkurtimish për efekt të ashtë programësionë, do të referohë ashtë edhe pak të marisë belejërë që... Pra, po flasë, aty ty du të vi. Pra, korporata, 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 të të mërshme, që kanë përfunduar në skemat mirë filta piramidalë, dhe që në kanë betur në në kuris përvarsisë si kanë E një të gjishë me armën, e një të me armën petrolit. Dhe për te i këti sektori, sektori, sektori publik të korporatave, në këtë vënd, po që kanë për masat e një sektorit tërë, vim dhe tek një grup kompanish private që kanë marrë favore të pa i me gjënushme. Gjatë të të që e rrisë e favore fiskale, favore mos pagimi detyrimës fiskale, favore në tregje, duke eliminuar konkurencen dhe duke i fryrë në përmasat e monopolit, të cilat tani rezultojnë që janë kompani piramidale. Qëfar të thënë? Beler ka, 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 ka marë pengë 52.000 shqiptarë, dheri në marës të vitit tjetër, 52.000 shqiptarë, për një Bilet nesatare për 150 euro shkojnë nga 8.2 milion euro. 8.2 milion euro që ja ka marrë qytetarët e Republikës së Shqipërisë dhe tani ju thot unë fermentova. Ku vajnë parat? Ku shkuan parat? Te një kompani që ka patur uh, ka patur xhiro për gjatë vitit 2012 mbi 115 milion euro. Xhiro mbi 115 milion euro, ku vajtën parat? Kush i mori parat? Nga përfunduan parat e, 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 e kësaj kompanie? Para që normalisht janë marë qytetarëve të Republikës Shqipërisë. Pra, kompani piramidale, edhe kjo së shë vetme, prisë se do të gjonin tjera, dhe që nuk i kanë vetëm dëtyrime e qytetarëve të Republikës Shqipërisë. Nuk i kanë vetëm dëtyrime organave të atimore. Dhe të tira ju do një mbrojtje kë, aga i sot, kë se liu, sot. Po i kanë dëtyrime dhe bankat. Së po thëmë në i sekret fare, 15 milion euro ka, ka beler borç bankave të nivellit 2 në Shqipëri. 15 milion euro. Të një më thoni, të tila kompani piramidale, që kanë operuar në kushtet e monopolit në tregun shqiptar, të cilat i kanë detyrime shumë në dhaja, qytetarve të Republikës Shqipëris për dhe organe e fiskale shqiptare. i shqiptar. Sot të bëhe qartë farë, detyrimi për 5 milion eurosh, që e, kjo kompani i ka bugjet i shqiptir, dhe shi që i kanë paguar qytetarve të Republikës Shqipëris. Janë 10 euro në gjdo bilet, që i mba gjithë. Kjo kompani i ja, au gamar qytetarve të Republikës Shqipëris dhe se a jadon shtetit. Kjo nuk quhet mas evazion fiskal, kjo quhet grabitje, grabitje. Dhe natyrisht ja thash ministrit të financave, ja thash ministrit të transportit dhe ministrit tjetër, ministrit të ekonomisë, do të vinë në komisionin ekonomik të raportojnë për këtë gjë. Jo vetëm për këtë, po edhe për kompanitë të tjera që janë në borxh deri në fund. Ja në borxh deri në fund. Po ja u them Janë në borxh për kundrejt bankave, bizneset e tjera s'kan më as i produkt. Fitimi, e tjerë me radhë, tjetër, në tjetër, janë katë andisur, të shesën edhe mëndë rrugëve tiranës kujtojnë, kujtojnë, se ato bërë që duke bëri i gazetë, duke vendosë gjobë ati më duke bërë presion ati at, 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 pak më poshtë, dhe naturisht duke shantajuar qeverinë e Republikës Shqipërisë, nuk do të ndodhim më këtë. Kush ka operuar si piramidë në këtë vëndë, dhe kush i ka detyrimë, kush i ka detyrimë, drej të drejtë për drejtë a organe fiskale të ti vëndi, duke përfituar nga paratë që kanë paguar të këtaj qytetarë dhe Republikës Shqipërisë, naturisht do të përgjigjet deri në një. Dhe gjitha kjo skemë, E një ekonomi e piramidale do të shëmbet për të rikthyer lirinë treg dhe konkurrencën treg me qëllim që të gjithë përfitojnë dhe qytetarët të marrin shërbime sa më të lira në çdo segment të tregut shqiptar. Zoti Braçë, unë të falenderoj edhe një herë për këtë bisedë në studio. Ishim pra të nderuar televizionistë me deputetin e Partisë Socialiste Erion Braçë. Vazhdoni të që qëndroni me një raport.